Vakia Qeshara Okejaves, Kurti Siluan. Kryetari i kamenicës Kadri Rahimaj është nona e vakive. Në vitin 2022 pati hub kerri me cilin ishte aksidentu. Ndërkaq në vitin 2023 bëhet lajm për fotomontazhin kë kryeministri Albin Kurti duket Siluan. Si me thonë, sikur unë me këqyr veten pas qyr e me mdol Luani. Shpresoj që s'mdodh kurr. Kjo paraqitja e Kurtit me Luan ose Siluan i ka rënë diku te shpërndarja e ndonjë fotografie, si një analogji që gjoja të gjithë janë kundër Kurtit, veç ai është i vetëm në çdo betejë. Në mësimet tona të hershme, Luani është mbreti i xhungles. Por konotacioni që vetvendosja duket se jep kësaj fotomontazhe, kur Kurtin e paraqet Siluan, më shumë gjason me këngën e Unikatilit, kush është në moshën 18 vjeç, mshelni vesht, 100 zogj pula kundër një Luani. Duke qenë që mba mendja shpesh në tradhton, unë kërkova në Google nëse mund të gjendet një foto e tillë për figurat të tjera politikanësh në Kosovë. Nëse kërkon për shambull Ramush Haradinaj me Luan, nuk gjen një foto të tillë. Vakia e dytë është serioze, sulmet ndaj Saranda Bugujevcit. Projektligje për shëndet riprodhues dhe fertilizim të asistuar mjekësor skaloj në kuvend, pasi e kundërshtuan edhe deputet të partisë në pushtet. Por në kuvend kaloi baza e linçimeve dhe sulmeve ndaj Saranda Bugujevcit. Në kryetarja e kuvendit dhe deputetja e respektuar foli haptas për shtatzanin e saj. Fjala e Bugujevcit ishte si reakcion ndaj fjales së kolegut të ti, deputet në kuvend Eman Rahmanit e rrjedhimisht edhe pasoje fillit të linçimeve të pafundme në rrjetet sociale. Pra, logikisht, Saranda e detyruar të reagon të ndaj fjalimit të kolegut të saj Emanit, i trasohet rruga për linqime të pafundme dhe deri pasores 12 natës të së ajtës. Albin Kurti duket se po e paguan dita ditës çmimin e madh për fitoren e tij me mbi 50%, si që quan të kolegu ju në Valon Syla listën e vetëvendosjes për zgjedhjet e 14 shkurtit, ajo ishte një qervesh. Por qervishi nuk hahet shpesh, si me thonë nuk hahet për dit, prandaj anash mira komenteve linçuese në rrjetet sociale, i pari që ja ka borxh Sarandës një kërkim falje është kryeministri Kurti, dhe pas ti të gjithë njerëzit e arsyeshëm në këtë vend që i duan vlerat liberale, se nuk mundesh me undal në fushat zgjedhore, ku në një xhami apo kish përkryet një rit fetar për të manipuluar me masën që e ki përball e kishe përqëndroj pa frymë derit kryhet. E të betohesh pa shakuronin, se mundesh, po pastaj edhe s'mundesh.